Aqui para Marcelo, mano, vida outra união, Fatun e Xiaomi, a.k.a. Fatuni, a da Union Team Family, a da Sot e Dini se qa komendo. E keni po pre titulit, e keni po pre thumbnailit, sot është videoja e studios. Pat këtësisht, kjo video ka zgjat disa dit, kena inqizu disa dit meren, edhe ka pas do me thonë shumë bengesa, ka pas shumë procedura që ka ndodh, edhe pjesë kena gjiru çdo dit. Kështu që, unë kom e mundu që në maksimum me e bo një farë narracioni edhe me ju tregu juve se çka ka ndodh, edhe në ndërkoh kena me i tregu videot prej ditve të kalume. Na ka zgjot një javë gjysë, dy javë, derisa e kena kompletu komplet studion, edhe tashmo e kena materialin final, e kena përfundu me studion. Pa marë parasysh kejt gjurëmës që e nga të e bokë, këtë që jom të thonë tash ka shumë rëndësi, edhe du me mgu me mvëmendje. Une të YouTube studio, si që e dini edhe ju, muj me po krejt analytics edhe muj me po krejt donat. Edhe kum po që ma shumë se 56% e ju i nuk më ka subscribe edhe pse mi këshirin videot. Ajo normal që është zgjidhja e juaj nëse dëni me mbo subscribe ose jo. Po, ajo që du me thonë është që është një ndim shumë e madhe kur e shet që subscribe-at jonë të urit. Edhe kur e shet që është ju pëlqy kontenti që tjetu e bo përmbajtja materialet, video që tjetu i postu të audienca. Kështu që mundësisht me bo subscribe kanalin edhe me bo like video nëse ju pëlqen. Edhe krejt materialin që kom e ja u kalzu deri në fund. Beshe që kom e kon something amazing. Team Family, momentalisht, ne i kena 52.300 subscribers, që është të diçka. Nëse mundim, ta qojmë pas kësuaj video, me shkum 53.000 subscribers, vetëm prej kësuaj videos, kish me kon f***ing amazing. Kështu që, pandon, fam, me shku kejt me bo subscribe, me shpërndo videon, edhe me ju tragu tjerve me bo subscribe, edhe me po videon e studios, ku kom për t'i dhonë kejt informatat, kom për t'i dhonë kejt qmimet, qa kum ble setup tour, edhe kejt studion komplet, edhe ju keni me kon ato që keni me gjyku se është studio maj mirë YouTube i shqiptar, apo nuk është. Normal që ka dhe studio tjera, ka youtubera tjerë që i kanë studiot fenomenale, që mund ka përqy jashtëzakonisht shumë. Mirë po, unë mendoj që personalisht kom investu shumë këtë studio edhe ma ka po qefin, I like it, pëlqen shumë. E ku bo me zemë, do me thonë, është t'i qka që m'ka përqyja zakoni shumë. Mirë po, pa hukë ko, ne kena me vazhdu me procedurën e kejt video se që shka shku deri në fund. Ok, si vë thash kena dalë për ti marë sendet edhe për të bo gati për studion që dojmë të regullojmë. Pikës pari, stay safe, duhet të qëndrojmë sigurt, i kom dorëzat, i kom maskën. Fiziki e ka maskën. Roni, po gati. Erdin? Unë pitë të tohë, ja. Ok, ashtu jetë atë, vazhdojmë. Okej, dita e dytë. Ta është saj kena marrë disa pajisje për me regullu background, dhe si që e shihni qatë murin që atje në background, si kena me bo, që kena me bo, që kena me bo, dhe shihni momentalisht është jom të punu me vlantem, është të bo disa fotografi, që kena mi pas before and after, që kena mi po se si jo duk në fillim, e shihni edhe këtu, edhe si ka për të duk në fund, me krejt dekorimet, me krejt kur kena për t'i bo. Mos harojmë kjo është vetëm dita e dytë, a i him punës? E hina. E hina punës atër. Okej, hold up, qka që nga ka marrë krejt procedura terisa e kena regullu studion edhe e kena përfundu komplet. Vetëm kanë betë disa dekorimet vogla si që e kena përment, mirë po kena me regullu në video të arshme. E mu nuk më gjelet kur gjo tjetër përvec se tja u kalëzoj rezultatin përfundimtar. Zonja dhe zëtri, mirë se erdhët studion e Team Family.
Okej fam, kaq ishte videoja për sot, ju mos harroni me bo like videon edhe me bo subscribe kanalin për shkak se kjo që shihni pas meje është materiali përfundimtar, versioni përfundimtar i studios, edhe besoj që ka me pas materiale shumë më të mira treja për kësaj studios. Shtunën ka me kon live streami i parë prej studiosve edhe kena me bo moda, live stream, moda pe fillimi reset kena me bo kejt. Po është në koment mundeni me votu kome i ledzu kejt se qka doni me kon materiali i live streami i parë. A doni me pas nej gaming, a doni me pas podcast du me thonë thjesht me bisedu, apo qëfar dëlloj materiali që ju keni dash me pa Peksaj Studios në live stream qëtunën ka me konë. Nëse kjo video i merë ma shumë se 1000 like, live stream edhe në video në ashme 5 persona kom e zjedhë për komenteve edhe kom e ju donë shout out. Kështu që, mos harroni gjithashtu edhe me mbo follow në Instagram, qëtu e keni Instagramin tem, aty kena me postu materiale ekstra, pej studios, pej mu fatuni, si që e dini mo. Gjithashtu edhe njëherë mos harroni me bo like, subscribe, shihemi video në ashme. Peace out fam!